E zotit Bomba, motra e Engjit. Shpresoj të jeni mirë, o Roger. Dua t'ju jap nga një përqafim, e di që ju nuk më përqafoni dot mbrapsht, Miri. Jela ty dua të ta jap veçanërisht nga ana ime dhe e Engjit. Rogerti të do fort, të ka shumë xhan, leje që është çik i ashpër, se është i ashpër me njerëzit që i don. Ashtu ka qenë dhe me mua, shumë i ashpër, se do që të bëhesha e fortë e zonja vetes. Po, gjeni mënyrën për të folur me njëri tjetrin se realisht keni një shoqëri shumë të bukur. Shumë faleminderit që ke qëndruar afër në momentet më të vështira. Edhe Rogerti ta din. Dua fort, është vllai im i madh, vllai që nuk e nuk ma ka dhënë mami me babin. Kam qenë shumë e vogël kur erdhi të merrte Engjin, u bëra shumë xheloze, 7-8 vjeçe. Po tani shkojmë shumë mirë. Më jep shumë këshilla. Ka qenë iniciator për shumë gjëra të mëdha.